me urdhër të Edi Ramës, majoranca ka shkurtuar në komision parlamentar me pothuajse 40% kërkesat e komisioneve të vetimit. Edhe sot e dëgjuam Edi Ramën, justifikonte këtë si një akt gjoja për të mbrojtur paranë e taksa pagusit. Në fakt është një tjetër Edi Ramë që ka zgjidhur qesën dhe paguan më shumë personel në kryeministri se sa që paguan Donald Trump në shpinë e bardhë. Gjysmën i ka sharës me pagesë të kundërshtarëve politik, të opozitës, të mediave, të çdo kujt që del kundër praktikave të korruptuara apo vendimeve të qeverisë së tij. Është fare e qartë që ne nuk bllokuam vetingun, ne bllokuam një përpjekje për ta kapur vetingun. Vetingu votuan kushtetut nga Partia Demokratike. Ndaj të njëjtën, grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të propozojë në seancë plenare amendamentet për të rivendosur asgjë tjetër përveç atë që kanë kërkuar organet e pavarura të vetingut. Unë jam ulur, me siguri do të ulem edhe me pasardhësin e Edi Ramës. Nuk është ky problemi. Problemi është a do të zgjidhim diçka. Dhe kjo varet tërësisht nga qëndrimi që Edi Rama do të mbajë ndaj procesit deformuar zgjedhor të 25 qershorit.